Miq të dashur, artistët gjithmonë inspirohen nga diçka në krijimet e tyre. Por një artist që do të prezentojmë sot është inspiruar nga gurët e ulqinit. Bëhet fjalë për zotrin Aserin, i cili me gurët që ka gjetur në gjirin e Valdanosit, krijon skulptura me vërtet të veçanta. Ai në punëtorinë e tij, të cilën gjendet në qytetin e ulqinit, ka vepra të ndryshme të cilat janë punuar me shumë përkushtim, durim dhe dashuri. Vetëm 5 kilometra nga qyteti i Ulqinit gjendet gjiri i Valdanosit, i cili konsiderohet si një nga plazhet më të veçanta në Malin e Zi. Të veçantë bën pikrisht fakti se kjo plazh është zallisht, e përbër nga gurët me diametër 1 deri në 20 cm. Ulishtja e Ulqinit që e rrethon gjirin e Valdanosit, gurët dhe guaskat që gjenden aty kanë qenë inspirim për shumë artist. Një të tillë e takuam në Ulqin, i cili me gurët dhe me guaskat që gjen në Valdanos krijon forma të ndryshme unike të cilat për turistët në këtë qytet mund të jenë zgjedhje ideale për të marrë një kujtim të veçantë nga Ulqini. Artisti Naser Kastrati, me gurët e Valdanosit, kishte rënë dashuri me shikim të parë. Kjo është vendi punës, tavolina punës, një pjesë e jetës teme. Arsyeja këtyre punimeve janë të gurët, janë gurët e Valdanosit, që unë kur i kam pa për herë të parë, me një herë jam dashuru në ta. Faktikisht mendoj që gjithkush këtë bukurinë i vlerëson për ndoshtën derisa arrin të zbulojnë bukurinë e tyne. Këta janë, më thanë, ata gurët e Valdanosit që unë i zgjedh një ka një, ndoshta me orë, me ditë, derisa i gjeja bukurinë e tyne, edhe arriti bëjnë në këtë pikë. Më ndajna, janë edhe punimet e mija që mund flasin ma mirë. Këta janë kompozimet e mija, të përbëme nga guackat e Ulqinit edhe nga gurët e Ulqinit. Janë motive të ndryshme, historinat ndryshme. Unë mendoj që në çdo punim është një pjesë e jetës teme, është një situatë e jetës teme. Mendoj që këto flasin për veti. Mendoj që gjithkush do të gjente vetveten të gurët edhe të motivet që kam dashur me tregu. Për të arritur në kompozimet që ai realizon me këta gurë, duhet përkushtim, durim dhe dashuri. Është një proces punët, është një kompozim, është një përpunim i tyne, derisa të arrihet njoftonia ose afrimitetin me ta. Kam 5 vjetë që punoj, të bëj me shumë dashni, me shumë përkushtim, është një proces i gjatë punët, duke njës nga mënyrat kërkumunit kurve. Kjo është ma shumë merit e Zotit e natyrës. Ulqini është vend i bekuar, në Ulqin gjendet çdo gjë. Për atë arsye dhe vizitohet Ulqini. Gjithë problemi është sa i përket figurave, mënyra e gjetunit në det, ose në gur, ose në shkami, ose në vendet ndryshme. Po Ulqini ka gjithë ta mundësina, kështu që ma shumë është merit e Ulqinit, e Zotit, e se sa merit e jemja, se unë thjesht i kam pru në vendet e duhuna, por krimet janë nga perenia, duke njës nga guacka, duke njës nga guri, duke njës nga motivet pako shumë unë i kam idenat, por që unë thjesht i bi gjanët në vendin e duhun. Janë gurët ata që i ndimojnë në procesin kreativ. Është gurja që më tregon gjatë çdo procesit punës, ai më bjen mu në vendet e duhun, ai më tregon se si. Edhe fantazia sigurisht ta pjesë e saj, unë jam muzikant ose të pak të ndikur kam studiu muzikë, muzika, kompozimi, notat, janë gjithë
është një kompozicion, është një harmoni, është një... Këto vetëm që nuk mund të flasin, gjermanisht i thojnë Wendsteine, shpreshen këntën, si kur gurët mund të flisnin, kjo ka ken ideja e kompozimit ose figurave. Koleksioni quhet Dolcinium Collection, Dolcinium si kur është quajtur në kohë të dikurshme në gjuhën latine, sot quhet Ulqin. Punët e tia i mendon se duhet t'i zbulojnë vetë turistët, të cilët duhet të kenë një lidhje me artin e edhe vetë Ulqinin. Unë i prezentoj, aqë sa mund e mund prezentoj punën teme, duke ja prezentu njështë i restoraneve, por në mendoj që qyteti Ulqini ose turistët duhet t'a zbulojnë këtë punë vetë, jo unë të nësë mas tyne, se kjo është art, edhe arti duhet vlerësu për njërzë. E unë mendoj deri që në momentin ato të zbulojnë, kjo është një mardhanje artist dhe popull, ose qytet që duhet ato të vlerësojnë, jo unë. Që që unë presë që ato të keni interesin e tyne nëse janë në nivelin që duhet vlerësu, që çdo kush është i mirë se ardhën. Naseri i ka ruajtur edhe punimet e tij të para me gur. Faktikisht punimet e para janë nis me këto vazët që janë të afërmehet, e mandaj kanë vazhduar këta tjera duke nis nga barkën, nga motive të ndryshme. Që janë kriju para 5 vjetëve me një metodë shumë thjesht, por që dikur, si kur thash edhe parë, janë profesionalizu me kalimin e kohës. Pra, i këto janë punimet e para, këto që janë të poshtë. E ju që këtë vit do të shkoni në Ulqin për pushime e që dëshironi të merrni me vete një kujtim nga atje, apo të bëni një dhuratë të veçantë, atëherë mund të vizitoni punturinë e Naser Kastratit që gjendet te sheshi i Ullirit në Ulqin.